fundit, për amnistin, me tonë që do t'ishte mjaftushme për të zgjidhur mbi popullimin në burgje dhe në komisariate? Jo, në fakt nuk është mjaftushme. Është një nga, të themi, reforma që janë duke undërmarë për ta adresuar këtë çështje. Unë si avokate popullit nuk jam personalisht edhe për shkak të backgroundin tim dhe për shkak të qenit avokate, më duket se, do të thënë, amnistia do ta përdorja si një mjet jo primar, po sa më të përkor, të themi, për ta përdorur, sepse ka një konsum të jashtëzakonshëm të njerëzive njerëzore dhe financiare për ta dënuar një person. Pra mendojnë se sa punë kryhet nga shumë organe për të vajtur deri në identifikimin e një fajtori e të tjerë. Ajo që unë do të kërkoja do të ishte një politik pak më e kujdesshme, pak më mendje hapur, të themi, në lidhje me përdorimin e masave të sigurisë me burg në vend. Sepse problemi kryesor që ne kemi është pikërisht numri të paraburgosurve, që është tërësisht jo proporcional në lidhje me numrin e personave të dënuar. Çdo të thotë kjo, që numri më i madh i personave që ne sot kemi në sistemin penitenciar ende nuk kanë marrë një dënim penal për mosprerje. Pra ne kemi mbyllur paraprakisht në sistemin e burg përpara se të kemi një vendim për fat, të jetë shpallur fajtor. Realisht persona ka dyshime derisa të ketë një vendim penal për mosprerje, ka dyshime që ai mund të jetë fajtor. Këtë pjesë të pavatës së burgjeve ne do duhet ta adresojmë me një qasje të ndryshme nga ana e gjykatave dhe në fakt edhe Komiteti për parandalimin e torturës së Këshillit të Evropës në rekomandimin e fundit që i bëri Shqipërisë identifikoi pikërisht këtë gjë. Shqipëria ka popullatën më të madhe me disa herë më të madhe të paraburgosurve në rajon dhe në gjithë Këshillin e Evropës dhe kjo duhet adresohet.